Hiç uniforma dhe bosh burrë mu. Po të durë i kokë jam. Personi që po matë burërin me efektivin e policisë rrugore për Balti është Ervin Bejleri, aktori i spektakleve të humorit, i cili u bëj njohur për publikun e gjerë me personajin e Vinit, po e dhuron këtë show falas në një rrugicë të kryeqytetit. Pas 10 roleve në teatr dhe kinema dhe një çmimi të parë në New York Cinematography Awards, si aktor jo protagonist në filmin ndërkombëtar Erik, 45 vjeçari, po bëhet pa editur protagonisti një filmi të fshet dhe për më tepër në rolin e një bad guy. Ndërsa në jetën reale ka reputacionin e çunit të mirë, bashkëshortit dhe babait të dashur, të gjithë pyesin se si ran në këtë grack Vin Bejleri dhe kush janë bashkëpunëtorët. Ideatorja e gjithë planit është bashkëshortja e Vinit, aktoria Gladiola Harizaj. Arsyeja me sa duket është një larje e vjetër e sapesh, gjatë të cilës ka qenë ajo viktime kurthit. Bashkëpunëtori tjetër quhet Aleksandër, një aktor i ri shkodran i kamufluar si polic, i cili, me sa lot kuptohet, po planifikon të nxjerrë jashtë loje një rival të fuqishëm. Personazhi i radhës, Olsi, është inspektor i vërtet i qarkullimit rrugor, i cili ka vendosur të testoj aftësinë e tij në aktrim. I fundit, por jo nga rëndësia, është Ozi, kyqenush, që ka një lidhje të veçantë me secilin prej këtyre personazheve. Është mëngjesi i të hënës dhe data shënon 23 tetor. Vin Bejleri del nga shtëpia së bashku me bashkëshorten e tij Olën dhe qenushin Ozi për të pirë kafen e mëngjesit. Sapo hipin mbi motor dhe nisën drejt destinacionit, rrugën u apresin dy efektiv të rrugores. Si e kalon? Arsyeja e ndalimit është kontrolli rutinë për motorat. Shoh që nuk pas keni as kaskën as edhe çe. Dokumentet lutem zotni. Patjetër. Patente, ne? Është bërë problem kjo puna motorave. Se kështu i kena urnat. Pas përgjigjes së prerë të punonjësit të qarkullimit, me spalve nis një debat mbi nuancat e ngjyrave. Të thotë ngjyra blu? Blu është. Jo, kjo është e kalte. Është jeshile. Kjo është e kalte, ti thotë jeshile. Është blu në ngjyrë menta. Në daltonik nuk jena më burë. E blu është që të themu. Me sa duket, ndasia për dukjen e motorit është një çështje e rëndësishme, që shkon për te i njohurive të përgjithshme mbi koloret. A ke lënë herë këtë motor? Po tjetër që s'lë. Ke bën ndryshime karakteristike? Jo, të përsoja. Jo, sepse nuk e njeh. Nuk e ka të përcaktuar lejë qarkullimi, shkruhet vetëm blu. Nuk ka të kaltë ngjyrë mente. Nuk ta jep njëri letër. Kush nuk e njeh? Do përshërtoja. Në këtë moment, 45 vjeçari fillon të ndërgjegjësohet se ngjyra e motorit po ja nxin ditën që sapo ka nisur. Qenin si mund ta mosh motor ti? U gjuha më. Po kosh? Po dali. Qenin që ku ke pa kosk. Lart qof po se po zon ndolli një aksident. Ku shënon jetën e qenit? Po qeni s'ka lidhur me kaskun ku. Po qeni lidhur për fytyt, pse studi që lidhur për fytyt? Po bën me ikë shtetu. Në përpjekje për ta lidhur për fytyt aktorin, polici yn animalist nis ti numëroj shkeljet në qarkullim, duke ju rikthyer edhe një herë kauzës së tij të ndjeshme në mbrojtje të kafshëve. Po kjo është ngjyrë tjetër. Kjo është ngjyra kafshë. Edhe blu është. Ti e the vet edhe blu është. Ola, po pash zotën. Po pritet ta sirrë. Nuk keni skafon dhe as njëni. Do shkojmë qeni në pikë kafe këtu të cek. Po pse a pikë kafe qeni? Le në marr qeni në shtëpi më, por mos bani marrina më. Po zotën. Me një herë pas ngritjes së tonit të Vin Bejlerit, inspektori hidhet në aksion duke nxjerr bllokun e gjobave. Bjerë bllokun e gjobave? Po skafandën edhe për ndryshimet e motorit është 250 lekë. Maksimum, në maksimum, dhe ne vetë na tërhek dikush veshin aty sipër. Mirë, vetë në anketë. Me të marr vesh shifrën e lartë, Ola nis të luaj rolin e bashkëshortes së shqetësuar për shpenzimet që do të pësoj buxheti i tyre familjar. Ta kodë bëu. Do të mos qeshë 1 milion lekë. 1 milion lekë nuk ka, nuk është ligj. Çfarë neni? Neni 77.3. Ti nuk vetë do të gjove, ti do të marrësh patentën, edhe nuk çesh komision. Nuk ka 1 milion lekë për ndryshimin e gjyrës motorit. Ti shëdo më në tregu zanatin e vet. I vetdijshëm për suksesin në zanatin e aktrimit, Bejleri vjen të këmbgul fort për të vendosur rregulloren e tij kundër argumentave të bluve. Kush e cakton se si është ndryshuar ngjyra? Ta fotografoj motorin, brenda 10 ditëve ke afatën pa çosh motorin me tash. Janë bërë shumë shkelje nëpërmjet motorave. Po se është motor me bërë shkelje? Nuk e bën shkeljen motorin, personat janë problematik. Ky hamendsim i efektivit të qarkullimit e lë pa fjalë aktorin. Sikur të mos mjaftonte kjo, i dalin në sistem edhe disa gjoba të papaguara. Ka 3 gjoba të papaguara, s'ka fondi më 3. Edhe me shtetin, nga ka fondi më 3. Unë dhe shtetin, për na jena shteti. Në fakt,
Shteti i vërteti Vim Belerit duket se është Ola, e cila, si një grua e mirë, përpiqet të ul tonet e bisedës, duke i drejtuar një lutje punojësve. Dita thonë ditë punët për ne. Okej, ka për të shumë shumë. Të ikim të pimat kafe. Mos e lutë, pas konfirmimit të i Albania, aktori dorëzohet dhe pranon se ka gjoba. Kaq i duhet policit për të filluar provokimet. Ty e di mirë po është të bëhet teatër këtu. Njoftë se kush je. Ligji është për të tonë disën. Vërsitë ka të njoftim. Ti e di mirë po është. Shumë i fam shumë. Ti e ka të mos po shfrytëzoj. Po shfrytëzon fare. E dinim sigurisht. E din zot mia ku i pikon çatia. Një zotrici i Bejleri, i cili mban mbi emrin e një fisniku, përpiqet ta marrë me sportivitet komentin e pavend të inspektorit të rrugorës. Për më tepër, ai fillon të ndihet në siklet nga syt kureshtar të banorëve të lagjes. Po mi bëj gjë më çfarë? Te sistemi, gjok për kosë, gjok për njërë. Ai dalin dhe fësën, tu më njovin gjithë, vështur të shumë. Na njovin gjithë, prapi më shumë kësaj sa është i famshëm. Ta gjokë të temi në lagje, më të tikë të qire që ditë që mërë. Po, të dhashë një moment se kush jam si jam. Ti dhashë dokumenta si njeri, ti more, i petë gjitha. Dhe një që agullin më e, për të marë. Ja, nuk më një. Nami për njerëzit është i dashur vini. Më mirë do t'ishte të përqëndroheshe te gjoba, që po të vendosin blut. Sipas gjobës progresive, kjo është më maksimale. Maksimale futes, mos mos të dorëç. 1.030.000 lekë. Ofro, ofro këtë gjë. Mos rritë mirë. Ti ku të dua na çupitën? Ola, ola, ola. Nuk jam skapur. Kofin po pin komisariat ti. Po më pin, do pin bash. Jo, jo. S'kam nevojë. Pas refuzimit që i bëri aktorit për të pirë një kafe së bashku, efektivi përpiqet krijoj një afrimitet me këtë të fundit. Ku punon ti? Pa ku. Nuk po zëm. Pa ku, pa shtëpi, pa shtëpi. Jetimi. Jetim ti, si e 12 vjeç me ti. Me ndjesitë e një jetimi, Vin Belleri fillon të mendoj se ky debat shterp dhe kryeneç me blut ka për të sjell probleme të tjera. Ndaj, vendos të i drejtohet inspektorit, që i duket më serioz në punën e vetë. 1 milion lek ta le motorin ta marr këtu. Bëjmë pa bash një. Po rrugë më rrugë, si shriti rrugë vi do rrugë. I bindur që takimet me blut në për rrugët e kryeqytetit s'po e ndihmojnë as pak për të mbyllur këtë debat, 45 vjeçari përpiqet të shpëtoj motorin nga duart e tyre. Ai, më mirë se kushdo, e di se sa e vështirë është i kthehesh biçikletës, pasi luajti ciklistin e famshëm në filmin Lindje Perëndim Lindje. Po zënë më mi motorin, të do vi ta marr një punës policie motorin. Po motorin ti si e ke? Me të personal, e marrin ti? Po e marr. Po e marr. Po pali tani. Po e marr në përgjithësi për çdo gjë. Po përgjithësi për ti me letër me film. Nga një kontroll rutin, konflikti sa vjen dhe rritet. Me sa duket Belleri paska një të shkuar problematike në marrëdhëniet e tij me Blut. Tani ti kush është? Ti pa më vonë duhet, mos është nga bota e kripit. Ti ka shoh me libër shtëpiet ton kolekton te teatri. Pas ofendimit të kolegëve, efektivi ynë duket se ka një arsye krejtësisht personale. A din ti se vllai jem ka kënd policë rendi? Po fol pra, po kujt do pra? Vazhdo. Se kam marrë çfarë sigem. Albert. Okej, okay, Berti, çfarë thash? Kush të thotë që ka shajt policinë? Mos prek me dorë. Ku ka ndonjë rrjete sociale, ai nuk ka dal për shtëpi, ka kalim depresion. Mos i jove të kallon drejtin, nuk ta folin koleg. Harroje këtë gjë. Ti kam shokësh. Me të hapur biseda teatrit të shëmbur, që ndrestari pa lëkundur i kauzës tashmë të humbur, përpiqet të sqaroj incidentin e tij me blut. Ti çfarë ndodhi? Nuk jena këtu për atë. Ligji ka kënaqë ashtu, ligji. Katër gjysmë të mjesit. Po duhet me të prej ty kur ç'është ti për këtë voti? Pavarësisht reagimit paksa qesharak të këtij polici të çuditshëm, aktori gjen rastin për t'i kërkuar sërish falje për fjalët e rënda që u tha forcave të rendit para disa vitesh. Nuk e kisha personale masin atë. Unë kam kërkuar falje publike. Ti qofse ndonjëri është ofenduar. Kjerë ofendu tonë, vlaj jemi pari, nga kukësi. Shpun këti, ku shem unë, nga jam unë, të përbër për një aktor, me shumë e një për shpijet. Qa e bashdo, nga do marrës masë, nga ku pashe personale? Jo, se kam personale me ty, e kam me zotnin. Po pëse zotria kushën, shë apo e kam komshio. Sa më shumë kalojnë minutat, aq më pak durim po i mbetet komshiu të Olës. Ne vjen edhe vej gjobën po çon. Ma jo gjobën nuk e ve. Unë kam Albert Voksoni për kuksi, komuniko ka dush kur dush edhe si dush. Kushoj më njëherë, jetën tia? Hiç uniformën dhe bosh burrë. Albert Voksoni kush je ti më plak, po dy dur për kokë jam, aq më tepër sy bluz. Jan katër dur këtu, e të vinë edhe 14 tjera. Pas deklaratave burrërore nga të dy krahët, punojnë si tjetër i qarkullimit,
i komunikon se motori do t'i blokohet përfundimisht. Motori do blokohet? Nuk ka nisë. Nuk ka nisë. Nuk ka nisë. Pse kam bërë ndryshimin, kam rregullu motorin. Ai kolegu më thotë ku e kam personal. Mu jo. Racioni tjetër, as i qytetari tjetër. Edhe vjen kompresion fizik. Në këtë moment, polici hyn aktor ndërron strategji dhe zbut tonet e të folurit. Nuk kena dalë më rrahë me njerëz. Po çfarë po vjen si gangster ke arti atje? Nuk kam marr tek punë. Nuk kam marr në 1-200 veta nga mbrapa. Po pe kam 200 vet mbrapa. Po sa po them ato vin 40 veta këtu. 40 nuk kanë 200 me zot. Po sillni, sillni. Ne dia nga kuksi, nga kuksi janë burra. Janë burra? Burr ti që vjen po presion me uniformë policie, po si e burr? Në përpjekje për të shpëtuar konfliktit dhe pasojave që mund të sjellë nga pas, të dy bashkëshortët zhvillojnë një bisedë 5-8. Pasi ja doli të qetësoi nga fjalët e bashkëshortes, 45 vjeçarin e pret sulmi i radhës nga efektivi i qarkullimit, i cili e njofton se do ta shoqërojë në rajon. Ka mundësi më në rregullave, thjesht nuk do në më bëhet mollë, s'do në më ushtim me dorë, do të takoj ty pa uniform. Ka marruaj muhabet. Po më patjetër. Hajde më mund ta tregoj shtëpinë ta mund këto. Çdo më tar të shtëpia më shok. Ku do vish? Ai diun ku vi? Jo. Je të më bësh shumë për borxhe. Je mirë ti pa fjalët? Ashtu sikurse personazhi i tij i fundit në teatr, djaloshi Trimi i Çamëris, Osman Taka, Vin Beleri fillon ta hedh vallën i parë në këtë debat, që s'dihet se si do të përfundojë. Në mua petë rrugë po bojmë, sigur i ki bapë i bojmë. Njën tonë djemë me uniformë, tonë për bugoj e dalin atje. Vitur, ke thupër për lekët e tu, janë qunë nga krevati ata. Flet me fmine në kra, po. Edhe i ka thonë pritë se të iki babi, se e thirën babi në 4, se do bëjnë i zullum atje. Duke normalit i kjo. Që ndrestari i teatrit të rënuar, po bën rezistencën e fundit. A ka mundësi të vish me ne se e kena bllokuar rrugën? Jo, pres, vin shqiponjat, se grupi gjatë, thua. Në këto momente tensioni, Ola Harizaj fillon të interpretojë me mjeshtri rolin e gruas së prekur, duke derdhur madje edhe disa pika lot. Çfarë të bëjmë? A ka mundësi të vjetë nga vësë janë të rizje, dhe të marrë më dojë. Pas bashkëshortes, radhën për të treguar mjeshtri në aktrim e ka efektivi i vërtet, Olsi. Ervin, shiv mua, të lutem, është më keq për ty, po kundërshtim punën e policisë. Ka përfundoi ligjin që ju si polici rrugore keni drejt të shoqërohemi. Do shoqëroj, do bëja pas deklarimin lidhje me ngjyrën e motorit. Jo se do arrestohesh. Para se të humb totalisht betejën me blut, Vin Beleri merr masat paraprake për të hequr çdo dyshim dhe paranoj që i vjen në ato momente. Si e një makinë private jenë? Ashtë me Felenina, është i shtetit. Nuk vjen ditë morë është mu me gjëmazime. Ajo është makina inteligente. Ajo makina inteligente. Që hajtë shi? Që? Ma leja të dhe se ato shiten ke tre ku qamë. Për e të lëkë. Shqet i lekë bëjnë. Edhe pse po i rezikohet liria, aktori gjen kohën për të bërë batuta, si tishte duke interpretuar në një nga spektaklet e humorit. Po qeni do shë gjeroni apo vitim? Mirë mërë edhe qeni. Në shokë njësara e të dëmë qëshë? Nuk e qek ti mërë. Po pëse është me qek? Ku duk ti qeni? Se u zishtë e ki? Se u zishtë e ki? Po që i shirova me Benz, me Ervin. Po të marrë me makinë mirë. Pas refuzimit të aktorit për të hipur në makinën e policisë, punojnë si i qarkullimit vendos të kërkojnë ndihmë gruas së tij. Çfarë mund t'i thuash burrit hypin më? Jo, unë me xhama të zi nuk i them burrit të hypi. Këtu njofun dikush jeti. Kristi, çka keni për të tirë këtu edhe kaq mbaroj? Në tentativë sipër për ta shoqëruar aktorin në polici, aty pranë afrohet një personazh i pasakont, paksa pjedashës, ama një fan si zjarrt i aktorit. O, Seki, tani. O, që pitullu. Pas këtij debati me personazhin e ri në skenë, efektivi vendos t'i bëjë një kontroll të imtësishëm motorit. Duhet mirë çka ke marrë. Dizmin tani jam unë, si thua ti Orenda? Ah, po më çka do gjej ky? Tat ti pilati. Po skuala me të kosëm, ha? Tare qenë. Gjupi gocës, shek, do një shek? Jo, jo, nuk. Shepi, sa shikojt, me i të lumë të lëndet. Një dashë si me karocë, bën një gjest që pak kush do të merte për sipër në një ditë të tjilë. A i del vullnetar të shoqërohet në komisariat në vënd të aktorit. Po, po, e dëgjuat mirë, do të bëj burgun në vëndin e ti. Por veprimi i ti bujar,
i lë tërsisht indiferent blut e qarkullimit. La vila imi! Më bujti plapo! Fix në këto momente, efektivi i vërtet i rrugores i numëron pasojat që do të rëndojnë mbi të nëse vijon të kundërshtoj. Ervin, janë dy mundësi. Të bashkëpunosh me neve, ose në rrasa kundë të shëshërëm pak më fort. Da. Pak. Futu makinje, lutëm. Futu bashkë me bashkëpunosh. Ska pun bashkëpunosh. Më në fund, Vim Bejleri dorëzohet. Por ju vendos një kusht bluve. Do të shkojë në komisariat vetëm me Olcin, pa policin e dyshimt, me të cilin ka një konflikt personal. Në këtë pikë, bluve sumbetet gjë tjetër, vetë se të pranojnë kushtet e tij. Ti do rikur, në do të bëjmë bashkë. Milen pak qilë se të po përë me karotec, në regu. Dhe kur menduan se e bindën për t'hipur në makinën inteligjente të policisë së shtetit, Ervini ndryshon mendje dhe bën rezistencë. Po nuk po kundërshtojmë, unë po kërkoj ligjin. Aty ku mbaron e drejta jote, fillon e drejta ime. E drejta jote plak mbaron në momentin që ti e policë rrugor. Nuk ke të drejtën shoqërore, tu fillon e drejta ime. Në rrejta më burë, hajde 2 sekunde. Një rrgjit doma. Në ullë të autoritetin grek? Më dorë jo, i kjo unë, shketi. Të unë në zamë pisë nga rrafë. Në më dyshjet e fundit për të futur në makinën e bluve, 45 vjeçari kërkon të siguroj ndonjë garanci tjetër kundrejt policit të dyshimt. Cili çika te dokumentet aty mëna kish. Si më bagë mëna ti olla? Të gjej vllai, më fare me dorë. Kjo sjellje agresive e aktorit i shtyn efektivët ta testojnë për alkol dhe konsumim të lëndëve narkotike. Ky është momenti kur Vin Bejleri kthjellohet dhe vendos të shpëtojë syve të kalimtarëve. A ke pipin e... A e ka më dhët alkoholit dhe drogës. Zire pak se kë ke galë pishëm, ti më nduke. Të gjali minus, jo plus. E ka zero respektin për uniformin këtë djarë. Sekundë për i telefon. Në të bëjmë unë e bëjmë, këtë i fomë që mështë. Me të fiksuar foton treshe, Vim Bejlerit si mbetet rrug tjetër, vetë se të futet në makinë. Më se futur makinë, më të gjithë të presë. Ape këtë djerën, që bën ju? Vim Bejleri, ty të ka kapur policia dhe erë tjetër, burë pëse bën këshu për një ditë në qeli? Kjo është një kamerë e fshet nga emisioni Piranjat. Hai. Po mi më dhe, nuk kaq... Po kena tre orë këtu më lam nëm lagje më bëhe, hej. Kam thonë Olës, gjose të bëhet në njërë një kamerë e fshet, mu, s'ka shansë me më kap njëri. Po ti e oficer, pra njëri, gjose ka qenë një detaj, që unë e ka më okër ki që vetëm ti. Kur e humbe kontrolin? E humba kur më përmëndja të njërën në teatrë. Kam kërku falje për atë pjesë, ka qenë të përuar deri diku fjallori, jo reagimim. Përmëndje dhe qenin, Ozin, kaskën, kur doja blesht? Ozi ka një palë syze këshu, që mos i vrasi era sytë. Nuk e do, në hej gjithmonë. Mi them, do marrë gjob, jo. Mos ndoshta jep ak fare daltonik? Jo, nuk jam daltonik. Fare. Ju, motori, ju duket blu? Blu është. Se mos i fut filtra në post-produksion edhe në manzirë jeshile. Jo. Është blu. Po fike pra kamrës është blu të qipot sem. Fike, është blu.